frika dhe shpresa. Këto janë dy krah që me te besimtari dhe besimtarja fitrojnë lërë shumë dhe këndë shumë dhe të Allahu Gjellë Gjellalu. Mirë, dikush më të nga pyet, në takim e kalorës e frika, ta është shpresa, e ta është cila, a frika është shpresa. Nuk ka problem që dyja tjenë të aktivizuar. Nuk ka problem. Edhe pëse ndoshtë nga njëre, njëriu ka nevoj që njërës t'jep pak ma tepër, pak ma tepër t'jep anim në logaritë tjetërës. Nga njëre, ban me anu, ka njëra. Ma dhe duhet me anu nga njëre. Si ndodhë kjo? Për shambull, nëse njëri ka bo më katë, dhe ban më katë të caktuara, dhe është i ngazëlluar pa drejtësisht në qef me mëshirën e Allahut. Allah i falë gjënat, i sa gjënat qari është, sa njëri kja që është, ka kush më shku në gjëhnem. Onë që ka bënë më katë caktuar, nuk e kënë obligimet dhe prap nuk është grumblu taj një sasje caktuar e keqardhjes. Këti i themi, ki frikë Allahun. Ki frikë Allahun nga se kjo shpresë në këtë situatë është e pa kuptimt. Jepi anim, nga se jetë duku debalansu. Kjo thimë kështu, mund tjetë katastrofal. Pra e duhet mi dhënë anim tash frikës pa kapëtën. Nga se shpresa e tepruar e pa vend e ka debalansuar udhëtimin. Mirë po njëri për shambu dhe cilë është i njëjt ka bu më kate. Dhe tash më ftohet për pendim. Pendohet e ka la gjallola, jo, Allah, unë kom bërë shumë që na. Që kom bërëne, i themi këto gabim. Këto është një falloj frike e pa qëndrushme. Frike e pa qëndrushme, i po ka frik nga më kate dhe ti. Mirë po frikë që realisht e ka sjellë në nivel të zhgënjimit dhe dëshprimit, kjo është ndaluar. I themi, kësaj frike këtu, pa vendësht. Jepi anim shpresës, anon nga shpresa me të madhe, Allahu i falë më katët. Allahu thotë në Kur'an, Kul ja ibadi e ledhine, esrafu ala enfusihim, la taknatu min rahmetillah, inna Allahe jaghfiru dhunube, gjemia. Shikoni ishë më drurë, sa i mrekullush më shkajat, sa shprezënës, sa i bukur, sa dashuri hynore derët për mes këtje iti mbi ropë të Allahu Gjellë Gjellaluhu. Kul ja i badi e ledhine esrafu. Thuaj, o Muhammed, po dhe ju të tjertë, thuajni, atyre të cilët e kanë tepërun më kate. Shikoni, Allahu këtu nuk pëllat, ata që kanë bu më kate, ata që kanë tepërun më kate, ka bo më katën nga më të ndryshmet, vazhdimisht me vite, lëllë më katët keq ka bo, skalon rrug të keqë e panjek, të këtil dhe Allah po i drejtohet, la të aknatu mirë rahmetillah. Mos gaboni me e humbë shpresën nga mshirë Allah Gjellewale. Mos gaboni, mos lejoni që të manipuloni nga djali malkuar e t'ju ka plan zhgënimi e dëshprimi, e të largoni nga Allahu Gjellë Gjellë Hu, dhe të privoheni nga mundësia të përfituarit nga mëshirë Allahu Gjellë Hu, shpresoni se Allahu a falë të gjitha mëkatët. Inna Allahe jaghfiru dhunuve gjemia. Kjo është përgëzim hynor, Allahu i falë të gjitha mëkatët. Allahu i falë të gjitha lëshimet. Allahu i falë të gjitha gabimet. Nëse ne këthejemi me zemër, penduar ka Allahu me keqardhje, kokullur, na vije keq, mirë po, kjo keqardhje asnjëherë nuk është e lloj të dëshprimit, asosi, kjo keqardhje, po është keqardhje në zemrë, po vije keq ola që ka më mëkat, por i tërë jam shpresë, se ti i falë mëkatat. Nëse nuk kam tjetër, ku të shkajnë të kërë kë i falë, të kush, nuk kam zot tjetër. Nuk kam të kush shkoj, nuk kam të kush rëfehem, ty të kam. Ty po të kthehem Zoti i Madh. E këtë kthem, këtë komunikim, kështu privat, kështu intim, kështu të afërt, mes robit e Allahut, Zoti shumë e don. Allahu shumë e don. Dhe Allahu shumë e vlerëson. Dhe Allahu shumë e çmon. Dhe për këtë shumë shpërblet.